Përshëndetje, faleminderit shumë që keni ardhur. Një pjesë të jush më njihni. Ju falenderoj shumë edhe një pjesë të madhe prej jush ishit pjesë e aktivitetit të protestës për Ditën e Botërore të Drejtave të Njeriut që është zhvilluar ditën e sotme në sheshin Skënderbej. Edhe në kuadër të kësaj dite kisha kënaqësinë në emër të shoqatës time të paguaja çdo gjë që mund të konsumonim gjatë kësaj mbrëmje. Këtu dua të shtoj dhe vlen për të theksuar dhe fakti që kemi ardhur për të folur dhe për anëtarët e organizatës Muxhahedine, të cilët kanë qenë të izoluar prej shumë kohësh dhe do doja që të flisja pak edhe për ta, sepse anëtarët e organizatës MEK-ut nuk kanë patur të drejtat më themelore të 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 jetuarit, duke qenë se nuk kanë patur komunikim me familjet e tyre, nuk kanë mundur dot të shijojnë jetën e lirë dhe kanë qenë të mashtruar brenda një kampi i cili u premtoi që do të ishin të lirë dhe nuk patën atë liri për të cilën iu premtua. Dhe për këtë arsye jemi mbledhur sot për të folur për këto të drejta të munguara të tyre dhe do doja shumë që të gjithë bashkë të themi një gëzuar të madhe për këtë ditë shumë të rëndësishme që është Dita Botërore e të Drejtave të Njeriut dhe shpresojmë që brenda kampit të Manzës në Shqipëri të ketë të drejta, të ketë liri dhe të të gjithë jetojnë në mënyrë të barabartë dhe si qytetarë me kushte të barabarta në Shqipëri. Faleminderit. Faleminderit. Opa.